Një nga boksirët më të suksesshëm në Shqipëri, Albi Sorra, tregoi për emisionin Adrenalin shumë detaje rreth karrierës së tij në boks. Fituesi i shumë medaleve kombëtare dhe ndërkombëtare me një karrierë 15 vjeçare, rrëfeu për ndeshjet në Rusi nga dhe ku nisi karriera e tij. Teti sportit gjithmonë fal shumë lehtësira në kuptimin nuk ka shumë paragjykime, njerëzit janë gjithmonë dashur, sporti që i bashkon njerëzit, kështu që nuk mund të them se kam pas probleme. Fatalitetet në boks janë të shpeshta dhe sipas Sorrës më e keqja është vdekja në ring. Boksiri thotë se në lidhje me këto ngjarje ekstreme kanë faj shumë persona. Po përgjithsinë para në mban mjeku që se ne bëjmë vizita mjekësore gjithmonë gjatë ditit, po edhe para garave. Dhe nëse mjeku të ka dhënë lejen për të boksuar, do thotë i gjithçka nga ana shëndetësore është ok. Ai mban parë, pasi bëhet një verifikim nga se ka ardhur vdekja, normalisht. Nëse ekspertiza nxjerr që sportisti boksieri ka marrë shumë goditje gjatë ndeshjes, pra nuk është se ka patur probleme shëndetësore përpara ndeshjes, po këto i kanë ardhur si rrëdhoi goditjeve të rënda gjatë ndeshjes. Fajin rrath parë do të kaloj te gjyqtari, i cili nuk ka tregon që s'ka qenë kompetent.